Cu ninturi pravător, cu șor.
huvudet. Ekornen låg jag i tjambiret. Skurre på roféen kopt gällit. Räckte sig sen isen tar bollen. Bräsch och latsch hon bevälj tjåhen. Fyrjan anus tör tjeth misen. Torma sig fort att gick spyrten. Fyrjan anus tänkte att jalma det. Följmar birin anus, följmar kuje. Åh, skiptar tjat som vujte. Nämar dzottit på ett bajnje lutje. Nesen dödes ndo kont i jal. Thoja mor birin nans, thoja vesni fjall. Fall med nan. Porste mavin satt. En mosse lätt om buton löt. Sej ska i mat i vets med vaj. Sia ljot i nus ut e saj. Ola simki tjina. Bajne se gje gjall për gjithë thirjes. E mos jak të kur në në lokë shpine. Можно пили мы. Shorty!
du en fisk? Dyker på kjenne så gjør han. Hvor at du ser ut til strykken han. Og så kjip ni. Hvem så sier? Hvor sier hvor lyser og sår for deg? Skal både se for meg kan du slik. En jo fjol tømbel av skorsta for deg. Seshme ndoshta pas pavarësisë të Kosovës, themelimi i ushtrisë. Ushtria, që dini ju, i ka mësuar mësuesat, është shtylla, ndër shtyllat kryesore, pa thonë që kryesore, por ndër shtyllat kryesore të shtetit. Nuk mundet shteti me funksionu pa ushtri. Edhe ushtria pa shtet, normal, se të ndëlirë, ndoshtë. Lirinë që e gëzojmë sëtë, pavarësinë, integritetin teritorial, sigurinë dhe tët e ofron e mbron të jetë. Në jena krenor që shërbejmë në uniform, që shërbejmë publët, që shërbejmë njënë. Mi po edhe ma krenor do të ndinë vetën nëse ju vazhdojnë në rrugën e mbarë që jeni, që të qyshin në të mirë, me vazhdu edhe nesë të tjeni studenta edhe ma të mirë, të rrini në mojën dhe ma të lartë të njërive të uja, të sukseseve të uja, sepse ju jeni armëria jonë. Ne, dikush më arre, dikush më vënë, nesër do të pensionuemi edhe në i, edhe mësus, edhe të gjithë. Ju jeni armëria e vend, ju jeni armëria kumë. Pra ndaj, ne sytë i kemi të ju, të sukseset e ju jam. Unë po thamë të ju, unë po mendoj në krejtë rini, në krejtë në zonët e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Qërë përë,
Shumë, a kodra, a festë në këmëndetë.